del çdo njeri të marrë me prostitucion për t'i bërë deputet. Opozita prandaj është mbledhur sot këtu, jemi sot këtu, do t'jemi nesër këtu dhe do t'jemi çdo ditë, çdo ditë. Do jemi në protesta kudo. Asnjë demokrat nuk shtepet, sepse Edvin, ti nuk e di. Po në çdo demokrat ka pak Berish dhe ne do t'jemi gjithmonë gati për të mbrojtur vlerat që ne përfaqësojmë. Ne do t'jemi gjithmonë gati për të mbrojtur vlerat euroatlantike, për të mbrojtur votën. Ju falenderoj për këtë pjesëmarrje. Ju falenderoj për këtë guxim përballë krimit organizuar. Se e vërtet ashi ne nuk përballemi me qeveri, ne nuk përballemi me politikan, po ne përballemi me kriminel. Kriminel si Edi Rama, kriminel si Erjon Veliaj. Dhe ne duhet fillojmë t'i trajtojmë kriminelët si kriminel. Me kriminelët nuk ka diskutime, po ka përballje. Rrof Partia Demokratike, rrof opozita, rrof Shqipëria. Të nderuar demokrat.